E Edi Rama ka zbuluar nga Korça për herë të parë ambicien e Partisë Socialiste për të qenë forcë e parë në zgjedhjet e 25 qershorit. Duke ironizuar deklaratën e LSI se kjo e fundit do të dilte forca e parë, Rama u shpreh se do të marrë 71 mandate. Se çdo të ndodhë mbrapa, këtë do vendosin shqiptarët. Dhe gara do jetë shumë e fortë. LSI-ja do të dalë forcë e parë. PD-ja do të dalë forcë e parë, jo, po shumë mirë. Edhe ne duam dalim forcë e parë. Por, duke qënë se ne jemi të parët, ne duam dalë jo vetëm të parët, po ne duam ta fillojmë me 71 vota për Partinë Socialiste. Gjatë takimit me gratë e qarku të Korçës, kryeministri deklaroi se me marrëveshjen e arritur me kreun e opozitës Lulzim Basha, u fituaj edhe një betejë e pamundur, siç ishte votimi vettingut. Për të njëjtën arsye, ne e votuam reformën kushtetuese në sekondën e fundit. Se ata kishin frikë nga reforma kushtetuese. Do thoni ju doli frika. Unë nuk do të diskutoj këtë sot. Po unë dua t'ju themi gjë tjetër që nuk ka frikë të askujt dhe të asnjë pale që mund ta mbaj peng një amanet të cilit i ka ardhur koha. Rama ju përgjigje dhe zërave kritik duke sqaruar se Partia Demokratike vetëm do të propozoj, por vendimet i merë vet a i. Një nuk besoj se ha njeri, që ne ju kemi dorëzuar qeverin, që ne kemi ndarë qeverin me ta, apo që ata, si shtot miku imi orët fundit Lulzimi, apo që ata kanë rëzuar gjysmën e qeverisë, tani për 30 ditë do rëzoj dhe gjysmën tjetër. Kjo nuk është e vërtet. Në fund ai u shpreh se nuk e kishte menduar që do të vinte dita që do të shndërrohej në një Romeo për të takuar liderin e opozitës. Se do vinte dita, do bëja rolin e Romeos në këtë mosh dhe do e bëja për të takuar Lulin, këtë, sigur të ma thoshin, do thosha kjo nuk ndodh kurrë.